Madje për shkak të rritjes së nivelit të përhapjes së Covid-19 ka rikthyer disa nga kufizimet e kaluara. Duke nisur nga dita e hënë në komunat Nikshiq, Beran dhe Andrijevic, gjatë 14 ditëve ndalohet lëvizja banorëve prej orës 22 deri në orën 5 të mëngjesit, si dhe ndalohet puna e lokaleve dhe vizitat familjare. Kufizimet do të ketë edhe në Kotor, Puth, Podgoricë dhe Plevle, me që rast lokale do të punojnë deri në orën 22, gjithnjë duke respektuar distancën fizike, jo më shumë se 2 persona në tavolin. Puna e lokaleve dhe vizitat ndalon edhe në komunën e Rozhajës, por pa masat të tjera kufizuese, ndërkash në komunat tjera nuk ka vendosje të masave shtesë. Masat e reja të miratuara nga trupi nacional koordinues vinë si bazë numrit të infektuarve në krahasim me popullsinë dhe aplikohen kryesisht në ato komunat që janë më së shumti të goditura. Ulqini, Tuzi, Plava dhe Gutësia për momentin janë me koeficient të ullët i cili sillet prej 20 deri në 200 varësisht nga numri të infektuarve, ndërsa kufiri për shtimin e masave është 400 raste në 100.000 banorë. Autoritetet shëndetësore theksojnë se këto masa mund të japin rezultate dhe se është mënyra e vetme për të mbajtur epideminë në kontroll. Që prej qershorit, Madje shënoi një rritje të rasteve me COVID-19 dhe aktualisht numëron mbi 3600 të prekur dhe 149 viktima.